Sali Berisha e zgjodhi ekipin e ri drejtues të Partisë Demokratike bazuar në një parim, Besnik Rija. I njohur si krau i djathtë i liderit Flamur Noka u shpall sekretari përgjithshëm i partisë, pasi fitoi thellë përball Arben Ristanit. Gara u zhvillua mes akuzave për lobim dhe orientim vote, ndërkohë përballja për postin e nën kryetare tregoi përmbysje të rezultatit të zgjedhjeve të fundit të kryesisë. Belind Kolliçi, i cili një javë më parë u shpall kampion, humbi garën për një grusht votash bashkë me Agron Shehajn, që u renditi fundit mes katër kandidatëve. Oert Bylykbashi dhe Luciano Boçi arritën të distancohen me pak vota diferencë nga dy rivalët, duke u shpallur nën kryetarët e rinj të partisë. Sipas statutit, automatikisht njëri prej nën kryetarëve të shpallur do të gëzojë edhe postin e kryetarit të grupit. Për postin e sekretarit organizativ nuk pati asnjë surprizë, pasi u konfirmua Ervin Minarolli. Të njëjtin fat pati edhe Ivi Kaso, që do të jetë ai që do të udhëheqë betejat në KQZ si sekretar për çështjet zgjedhore. Edmond Spaho, i cili mbeti jashtë kryesisë, u shpërblye me postin e sekretarit për integrimin, ndërsa Tritan Sheut nuk i buzqeshi sërish fati pasi humbi garën për ballin Drit Hoxhës, i cili do të jetë sekretari i PD-s për diasporën. Në partinë e Sali Berishës ka vend edhe për këshilltarin e Ilir Metës, Ylli Aslani, i cili fitoi përball Dash Alikos në garën për postin e sekretarit për pushtetin vendor. Bislim Ahmetaj pati garë të lehtë me Elda Hotin për postin e sekretarit për të drejtat e njerëzit, ndërsa ish-krye bashkiaku i Shkodrës Lorenz Luka mundi Bedri Bloshmin dhe do të drejtojë sekretariatin për të përndjekurit politik. Adriana Kalaja do të jetë gjykatësja e partisë që do të zgjidhë konfliktet partiake mes demokratëve.